Happy Day sounds different. New season, Happy Day makes your day. Nga hëna në The Prep, në orën 10, nisit i të tënde me Happy Day. Më shumë muzik, më shumë info, më shumë komente, më shumë ritëp. Exclusive Hot New Mix. Happy Day dhe bota vjen tek ti. Today is the perfect day to be happy. Përshëndetje edhe për sot miqtë e Happy Day, miqtë e Radio Motiv të frekuencës 98.5 MHz. Sot do të kemi një ditë ndryshe në fakt në Radio Motiv dhe në Happy Day. Jemi në puntatën Happy Day and Friends dhe miku jonë i ftuar nuk është do si do, është i madhi, i famshmi, Leka i Madh, Lek Plepi. Përshëndetje Lek. Përshëndetje dhe mirë se vini. Lek, si e kalove? Mirë, faleminderit. A pa të vështirë të zgjohesha? Jo, absolutisht. Lek, në fakt shumë vetë kam thënë ku bëhet Leka, përfshirë dhe mua në fakt, nuk të kemi dëgjuar prej kohësh. Çfarë ka ndodhur me ty këtë periudhë? Në fakt kam pas disa punë, më keni zonë me punë një, dhe me thënë jam me punë karrieret edhe kam keni shkutën për 2-3 vjetë po thuj se u bëna. 2-3 vjetë që nuk shfaqesh në media? 2-3 vjetë po thuj se po. Po, ka qenë një zgjidhje jote apo thjesht njerëzit nuk të kanë dhënë rëndësinë tuaj? Jo, jo, ka qenë një zgjidhje ime kjo. Në fakt, edhe kështu si deshta me popoz. Deshta do të këtë pauzë për çfarë? Sepse edhe kur njeriu bëhet bajat një gjë. Ti mendon se e bër bajat duke u shfaqur në media? Edhe deshta të lëhet të kuptoj të dija. Mungesën se sa i mungon njerëzve? Se sa u mungon edhe se sa mduin. Dhe në fakt, çfarë ke kuptuar nga kjo mungesë? Të duan vërtet? Vërtet, edhe kam pas kërkesa po fonë. Çfarë kërkesa? Kërkesa për fëmijë? Jo, jo, absolutisht. Ajo është pjesë tjetër. Po si domethënë për pjesën e karrierës, ku je, ku ke humbur, kur do na bash një ajë? Po ti gjatë kësaj kohe nuk i bër as këngë gjatë 2-3 viteve, ti ke patur këngë. Këngën e fundit ke patur uraganin. Jo, këngën e fundit që kam lançuar tash sekret kret pun 2 muaj, kënga e që kam. Po s'ke patur gjatë periudhës 2-3 vjeçare fare? Nuk kam pas, dhe me thonë, kontakt as edhe me media, as edhe në qoftë një intervist, as edhe në qoftë, sepse kështu zëlla vetë për me kenë njerën në pos. Tani, unë jam prapë në dyshim, as zëllë vetë, apo media thjeshtë të kishin arruar? Jo, jo, nuk ka lidhe pa plak, sepse unë isha pjesë medjave, isha në maja kompleta, ke prasysh, po thjeshtë... Po shumë dhe ti tani e konsideron vetë në rënja, apo? Jo, në rënja, dhe me thonë, sepse normalisht, kur ban post, kush ta ka marr famën ty në këtë moment, ja, nëse ti je në rënje kush po çdon? Jo, jo, askush, askush. Nuk mundet askush me ma marr. Ashtu siç askush nuk ishte një për me personi, më thon, unë ta lash famën. A ka një person? Vërtet ti si e more famën? Edhe po kështu për fama erdhi kështu siç din. A të ndihmoi dikush për fatin e famës? Asnjë njerëz plak. Kjo është një. A tani dikush të ndihmoi? Arjan Çari për shkak të zonë e lirë të ka marrë gjasë se të ka. Na Arjan Çani më ftoi në kohën kur isha në maja plak. Ke parasysh çfarë ndodhi? Ndodhi asgjë, ndodhi ajo siç ndodhi. Jo, gjatë kohës që po fitoje famën, domethënë çfarë ndodhi? Ndodhi. Ishte një diçka domethënë për mua ishte është edhe ishte gjaja më e gjatë kësaj kohe besoj ashtuar edhe kërkesat për fejes apo jo gjatë periudhës që po rritej fama. Po normalisht se atë shkoj. Kush ishin nga kërkesat më interesante? Po ka çfarë të thoni? Po ja do fejumi po. Në kohën kur ti ishe në maje nuk ishte as Facebook apo Instagram, kam përshtypjen ishte më pak e përhapur pjesa rrjeteve sociale. Në kohën kur isha në maje sepse Facebooku më zorri mua. Do me thënë ti për Facebookut dole. Në Facebookut dole, paka shumë. Po mirë, gjithsesi ti nga televizionet u bërë më i famshëm se sa nga Facebooku. Pavarësisht fakti që Facebooku të ndihmoi, po nuk ishin kaq të përhapur rrjetet sociale në sensin që me mesazhe të shumta siç ndodh tani rëndo. Jo, jo, tash ti unë nuk e di, po do me thonë kanë kje shumë i pacart në basë të historisë time se si kom dollon. Duhet të nga cmoj më lek? Po jo, jo, thjesht shumë i po banë të bratë pjesën. Edhe, por e vërtit është se unë dollon në përmes të Facebookur, e rrjeteve sociale. Po mirë, si vendose të dalësh këshu me këngë të shumë, ta me tekste të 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 shkruaj? Se si vendosa e se si dolla e në dy gjanat kundër ta. Asë nuk është se kom vendur se do të dalë, unë idhu jam o kënë gjithë mund që t'jem i famshëm. Nuk e kisha problemin se... Se duhet ti do ishe i famshëm, për shparës? Jo, nuk e kisha kur se menuja këtë gjë. O, prej muzikët o për diqa vetëm, ishte atyush kalama, shumë i vogël isha, edhe e kisha fiksimin, e kisha... Çdo gjë është vetëm e keni famshëm, vetëm unë t'jem në shpi ose në punën time, edhe dikush...
andej ose ku do si tjetë me më thirë emrin tim Lek Plepje. Kipra sush edhe e vdekësha, kisha andër këtë zë. Mirë, do të flasim përsëri për ndërtëndën, ndërkohë që unë tani anonqoj pikërish për dëgjuesit tanë, nëse keni një pyetje për t'i bërë Lek Plepit, mund të na shkruani në faqen e Facebookut, pikërish në Radio Motiv, aty kemi postuar statusin Happy Day in France, dhe a keni një pyetje për Lek Plepit. Dhe natyrisht, ne kemi shumë pyetje për t'i bërë Lek Plepit, tani më thuaj, dakor doja të bëhesh i famshëm, po ti në atë kohë, kishe ca frymëzime për të ndjekur? Unë frymëzimi im ka qenë edhe vazhdon për të qenë, e është pasioni i zjarrt vetëm muzika. Muzika, kë preferoje në atë kohë? Për ty kush këtë në të mirë? Nuk isha në i preferencë, ka qenë e është, si që është Zef Beka, e flasim të atë verjut, por në atë kohë isha... Ti doje të imitoje Zef Bekën, apo qëfar? Jo, absolutisht në kurs kam dosh me imitu as njeri, doja gjithmonë të isha vetëm vetë vetja. Po pse zgjodhe këngën pikërisht? Dhe mund të zgjidhni një pjesë tjetër, mund të ishte për shkak të pjesës humorit. Unë në rastin e kundërt plak çdo njeri në planetin tokë lind duke ço, kurse në rastin tim kam lind duke kënduar. Lind duke kënduar. Por vaj po më duhet të thoje që lindur duke çeshur. Ja, normalisht edhe duke çeshur. Po vërtet ti mendon që ke talent në fushën e muzikës për shembull? Ne tash edhe këtë gjë ka shumë njerëz që më analizojnë edhe bojnë kështu, jo. Çfarë si, përgjigje ke? Për shembull, jo, nuk si kam lan përgjigje sepse ai si një njerëz që ka kanë me hyr në jetën time, një person si shok mund të më hap një këshill ose e ban ose s'ban për mua javlen ose për mua si javlen, po. Mund të hap një këshill. Po afare të lehtë edhe të shkurtër, edhe çfarë këshill është të ka dhënë ty sepse? Për shembull, një njerëz. Person që po lidhë absolutisht që më thot, jo ti ke, jo ti s'ke talentet, ti e kshuaj, ti si për këtë punë, ne a thot, jo hyri popullore, sepse ike nga popullorja, një folkut e një hip-hopit e budalise turleloj, sepse asë nuk ka njëri perfekt në këtë botë. Po mirë, edhe si kush e mendimet e veta. Po këshillat në jim në rastin... Më të përgëzonin apo të kritikonin? Jo, në rastin e lënqimit e kongës Uraganit, sa po kom lënquat... Që është me fundit? Po, është me fundit, konga që edhe... Po? Ashtë prit shumë mirë, shumë të për mirë. Po në Uragan t'i shanë shumë, me fjallë në... Ja, nuk ka lidhe, nuk shoj, do me thonë, ajo është një mesaj, ajo është një mesaj shumë i fort, edhe shumë i duhur. Ai është një mesazh që mund ta keni dëgjuar, besoj. Është një mesazh, domethënë fleti një herë për pauzën që bëna. Edhe që u riktheva, edhe kur nuk do jam i humbur, gjithmonë do jam tu ec përpara. A la fine un hypa në maje. Domethënë për një pauzë, ju menduat se rrasim në fund, po un ka pa hy pashkot, jem atje prap në maje dhe u shoh nga lart. Bile, është edhe një shprehje imi aty që thot tash shoh nga lart. Po mirë, ti a mendon se do të duhen përsëri njerëzit siç të kanë dashur më para? Ti nuk mendon që kjo pauzë 2-3 vjeçare ka ndikuar pak në rënjen e interesit ndoshta? Jo, nuk kjo pauzë mua do të thonë sepse 2-3 vjet tani që ta sqaroj, nuk kanë pak. Kjo pauza mua më ka dhënë me kuptuar një herë se kush më ka dashur vërtet. Dhe kush është kanë fake? Kush ishin miqtë tu të vërtet? Jam ta që janë sot për shembull. Ke parasysh sepse unë bëna një pauzë. Në atë kohën e majave ishte një diçka sepse kishin hy turrilloj robit. Ke parasysh tu një ashtu një kështu dhe isha ajo faza si shpërthesin i bombë atomike. Ke parasysh punë edhe fama e lektepit shpërthej gjithandej. Ke parasysh në vetëm në telefon ka pas dici me ka 2000 telefonata plus. Po si përballoj gjithë këto telefonata? Po kishim në atëherë kishim domethënë kishim internetin, telefonin. No, kishim telefonin, e kishim normalisht me telefon për fisha. Por kishim domethënë menaxher, sekretare, kishim menaxher personal në atë kohë. Normalisht ishim me drejta procedurat. Si funksiononte marrëdhënia me menaxher? Funksiononte ti vetë e gjetë menaxherin apo? Rastësisht, domethënë, rastësisht un kam pas edhe një tjetër mas basti, domethënë, por rastësisht u nëft me në një radio. Po. Edhe kështu ftoi në emision. Sa kohë qëndruat? Qëndruam, nuk e kam me dijen tamam, por domethënë filloi me bën disa zëra po të pahishëm. Po domethënë se filloi për shembull. Po edhe kështu ram disa kështu
punën njëri tjetrit sepse nuk patë të gjuhën e përbashkët. No, nuk ishte lidhje gjuhë, po e filloi sepse ne kishim se kishim në natyrisë kishim. Po. Edhe kishim pjesën time, un pjesën tënde ti. Ke parasysh? Sa përqind me ai? Domethënë nuk e kam iden pak a shumë 30 apo 25. Edhe kërko po, kurse plusin plus kësaj po. Përqindjes. Dashte me bo noj përshan noj klab si nuk i kishte edhe nështa kreta pare që u gjithë mu një marsha gjusë me paravanje pare me po. Prezentue edhe gjusë me në tjetër atë nëj po kishte në një përshemull si që nuk i kishte kreta ndore edhe shko ke ky edhe i marte edhe mu nuk më tregonte ndërko që më raportoshin ata vet ose shuk të tjerë. Po kjo situatë ndodhte më tepër në Tiranë apo në Shkodër? Ti gjatë periudhës së menaxherit të madh nuk ishe shumë në Shkodër. Jo, absolutisht. Unë vetëm një herë kam, domethënë, nuk e preferoj shumë Shkodrën apo çfarë? Jo, e preferoj sepse Shkodra është e imja një herë. Po, ama duhet pranuar e trajtove pak Shkodrën në kohën e suksesit tënd sepse ti qëndroje më tepër në Tiranë, në vende të ndryshme, por jo në Shkodër. Interesit që ndodhen në Amerikë. Po, për para, duhet thënë e tralltove pak Shkodrën. Jo, e tralltove në Shkodrën. A duhet da pranojmë tani? Jo, normalisht, shumë e drejt kjo. Po pse? Pse e bërë? Sepse, unë shkoj një aty ku një e mirë vetë, pla, ku një e mirë në kuptimin e financave, ku kom ma shumë të arna. Po çfarë ndodhte nëpër pjesëmarrjet tuaja nëpër live të ndryshme për shembull? Çfarë të thonin fansa? Si reagonin kur të shikonin? Mirë, shumë reagonin, po fund domethënë, bravo, je i mall. Kush kanë qenë kërkesat më interesante që të kanë bërë fansa ty tek? Faktikisht kom pas pafon. Po disa nga më pikantët për shembull. Dhe më thonë, nuk është se kom përzjell një diçka, si më thonë, shumë pikante, por është për shembull në një përshembull si mbjen pak mbjen për momentin. Po. Edhe është një si thoshte bravo qoftë për kur ke dal e ku ke arrit. Kjo është mesazh kuptim plot në fakt ti. Bravo qoftë, domethënë është një mesazh kur e menon shumë i fuqishëm. Bravo qoftë për kur ke dal edhe ku ke arrit. Lek, ti më thua çfarë ambienti i rritur? Jo më rrit një ambient thjesht siç shumë. Në cilën zonë? Në zonën e pultit të dugazinit edhe madje jo më rrit si A ka parë shëntar të mirë në familjen tënde ose në rrethet të afërmve ishe i pari që ndiqe fushën e artit apo vetëm të këngës? I pari. Pra i pari në fushën e artit. Si të pritën në rrethit familjar në momentin që ti po nisi tashmë të bëje famë? Tashi çdo kush i ka të vetat. Çfarë të thosh? Po më thashim dikush mirë ke bën, dikush si për këta, po ali dhe... Qfar i thoje mesajeve kritikuese, si për këto për shumë? No comment. Vërtet, preferohet të mos bëj asë një comment për... Unë këto kom përzil, kjo është mënyra ime, ti mund të mapish një këshill, a e marë për bazë, ose marë për bazë nëse këshilla është... Për të marë për bazë dhe marë për bazë, nëse këshilla... Jo, të që jep ti mu, nuk është për të marrë për bazë, no comment edhe... Lek, a mendon se ka të tjerë që këndojnë më mirë se ti? Pa fund, plak, pa fund! Pa fund? Pa fund! Po pse mendojnë e fund? Madje, duhet të themë edhe diçka. Lek Plepi, për një moment, është dhe më thonë, shumë maja. Vazhdon të jetë në Maja. Vazhdon e lanë shumë Maja. Ashtë një emër aci lakuar, so kur e menëm për një moment, vetë ngellim po men. Nuk besoj që e ke prajë. Unë nuk isha askushi, edhe erdha për një frasë shumë shkurt e u bona... Dikushi. Po, ama shumë dikushi, do thënë. Sepse për një periudhë shumë shkurt me shpërthyer bombla, ke parasysh? Por tash momenti tjetër është, unë dikush më të thotë, jo ti nuk je këngëtar, jo ti je për këto, por desha të them edhe diçka. Lek Plepi, do më thonë, në lançimin e këngës edhe me ardhjen e vitit 2017, e lançimin e këngës Uragani, a jam komplet një format i ri. Gjdo të thot është format i ri, nuk ka qënë më parë këngë. Nuk du të jaudi absolutisht, e falenderoj dhe me thonë shumë emërin edhe karrieren edhe famën si mërdej.
formati gjatë Po desha thosha sepse unë jam komplet format i ri, nuk duhet t'ia di as më aty në batutave, as që jam formatuar, domethënë jam formatuar në kuptimin klipi i vjetër. Nuk jam absolutisht, nuk jam lek klipi i vjetër e aty në gallatave. Unë jam tipi gallatave, jam tipi humorit shumë e bon luna, po nuk duhet t'ia di absolutisht pa karrierën. Don që suksesin e ke patur pikërisht duke qenë leka i humorit, leka i gallatave. Po e kurrë plakat sukses. Pa mendon që tani mund të rezikosh duke dëshuar. Absolutisht. Unë domethënë jam një lekplepi, prap. Emri është lekplepi. Dakor, po ke ndryshuar natyrën. Po jo, nuk kam ndryshuar, kam ndryshuar domethënë produktin, sepse dola me një produkt tjetër, domethënë dola me një produkt gallatash, lekplepi, pa këtë lekplepi kthen në avion me frena dorëve të lloj, lekplepi dohet me Rihanën për mos përputhje karakteri. Ti vërtet ke qenë bashkë me Rihanën? Po, në bost batuta dhe po. Por nuk jam ma absolutisht ai lekplepi, jam një lekplep komplet tjetër. Më serios. Emri po, do me thonë komplet fush tjetër. Ke parasysh komplet format i ri. E kuptoj. Edhe do me thonë, emri më vazhdon plak, emri më vazhdon emri lekplepi. Edhe mua nuk im interesu tash, do me thonë, fansat e poster, fansat si në serios, fansat që mdojnë, në shpirët e me zemër, si nga fillimi dhe në fund, janë këta si kom sët. E ke parasysh? Sa fansa mund të kesh ti sot? Mund, dhe me thonë fonca kom pa fund, si dhe mos tash i kom kopi fije audiencë, dhe me thonë ma shumë në Instagram, sepse ndullin disa procedurat sa, e Facebook. Sa followers ke në Instagram? Nuk është se kom shumë, po dhe me thonë sepse nuk kom kënë forti, nuk e kom pa përferu me thonë drejtë në Instagramin, edhe... Po në Facebook, sa mi qke? Po tash në Facebook më ndullin disa probleme me... Fosje, kshu e hosje, e mu blokuani, fshiva, hosja, nrova. Ta shi kom hap një fosje të re në Facebook që e kole, në Facebook leg, viz, post, ma dhe më thonë, leg, viz, post, plepi. Një kosisht edhe në Instagram e kom leg, viz, post, plepi. Kshu që të gjitha da që duen të t'ken kontakt? Po, janë po, janë vetëm këto, ale kom, dhe më thonë, kom një audiens një... Leg, sa të që bërë ti? 31. Jenë një mosh me numër fati, kshu që 31 shi konsiderohet një numër fati, u besoj që ke hyrë në vitet 31 apo i ke mbushur 31? Do më thoni i ke mbushur 31. I ke mbushur, atëherë je në vitet 32. Por lek, më thuaj pak gjatë kësaj kohe, ndërkohë që po bie edhe telefoni, sigurisht janë gjëra që ndodhin në transmetim të drejtë për drejt. Lek, më thuaj, ke menduar pak për fejesën, për martesën, për këto gjëra se janë edhe këto të rëndësishme apo jo? Po, menduar normalisht sepse kam një mush. Pak a shumë. Po si po ja bën? Po tash a të thonë që prindërit për shembull ose fejo sepse është një lloj jo, normalisht, normalisht si çdo prindër si thotë fëmijë. Jo, po është edhe çështë mentaliteti që tani kur bën 30 e sipër edhe duhet të fejosh. Po normalisht edhe kështu si komendu për me kur... Po shijon beçarin ti? Jo, normalisht se e kam shijon maksimum. Maksimum, dhe të thënë, edhe nuk e di, e vetë një gjë. Me çdo gjë, me çdo procedurë, me çdo me pafun. Sa ke pasur pak a shumë? Sa ke pasur ajo? Një numër, një shifër. Nuk e ta, nuk di as vetë ajo plak. Shifër me dy numra, dy shifrore apo? E mund të jetë dy tre shifrore plak, se me tre shifrore, mbi 100. Bini 100 apo është? Unë bini 100 i kam rrugë për një muje pak që ja. Këtë shumë. Kanë zonë, po funë, sidomos me momentin e famës që e mëra pas e mëra. A e s'ka, po s'ma limit, absolutisht, as shkufi. No limits. No, edhe as shkufi, edhe, do më thonë, po fund. Po mirë, edhe... Lek, a mendon se në këto ko ta kanë zonë vëndit disa të tjerë, për shumë, që anë më absolutisht, vendin dhe më se zënë as kush. Nuk mendon se disa të tjerë po korin pak më të i për sukses, duke që anë më të parishën në media. Ashtë suksesi ati, plak. Po, kjo mjë aftur për të qënë të sukses, po shumir, vendin së mund të mazan, vendin tim së mund të mazan, a s'kush, e ke prasysh. Se mund kurin sukses, mund kurin ai. Lek, kush po t'i bje telefonit në këto moment? I bje telefonit. La të regon për emisionin Happy Day, kush ishte duke t'i rënë telefonit? Dhe qëfar për në kontë? No, nuk ishte emër, por si ishte... Pa emër? Po emër, po emër. Po dhe të gjojnë fans, vlas? Mund të jetë do një fans? Ka mundësi, ka mundësi. Po dhe mund t'i përgjigjesh? Mund t'i përgjigjesh duke bërë me sot lartë? Se respektoj, jam shumë i respektoj shumë për emisionit like. Mirë, më thuaj pak në lidhje me këto fansa, kohë të fundi ke ndonjë apo? Që të thot? Ke të dashur? Qa, unë thëm, ajo është diskutim, dak, nuk mund të më bësh pyetje për një të punë. Dhe më thënë ti, kohë të fundi pa frekuenton t'i ka?
I po ka nevojnë ndonjëherë njeriu të ndihet edhe i lirë pa frekuentuar askënd. Un jam domethënë un gjithmonë një këtë rrezinë shefit tim. A ka ndodhur ndonjëherë të mos kesh dikë, pra? Po ka ndodhur normalisht se ka ndodhur plak. Dhe në këtë periudhë nuk është ajo për ju, por domethënë edhe pra, edhe në periudhën e majave, edhe në periudhën e majave normalisht se maja jam me emrin e kam me lançimin e këngës. Madje jam prejtë shumë më i knoqin, edhe sa në atë majet, madje, jam më i knoqin me këtë sot, me ke parasysh sepse e kom komplet poster, edhe shof se fonësat e mdojnë të aman me pasterti. E gjdo të thot me pasterti? Me pasterti nuk kam për shemull një person fake aty, me më po më zonë shemull një komend si mund më bojnë dikush o lektripi, je maj mal se x, e y, një maj mal në planet e maj mal e shto, nuk jam maj plak. Ti nuk i beson, ti je fake nga kod, ti e kam më shkur di qa pol, po nuk ka, se nuk i beson të askujt. Dhe qëfar me një shqipen në këtë ras? Absolutisht, no komend, bram, bram, dhe... Nuk e këthe përgjigje. Absolutisht, s'ko, nuk është aj, aj e ban për reklam, ose e ban për mënyrën, bëj këtë i përgjigje dhe dhe me këmë këtë i përgjigje, mënyrën se mund për reagoj una. Mirë, tani që ki marë famën, që ki kaluar në për shumë suksese, a ki vajtur edhe njëherë në vendlindje për takuar të afer në këtu? Shumë nërë, apo i ke haruar? Jo, absolutisht. Nuk i ke haruar, qëfar të thoi? Por e shkoj për të takuar? Jam kontakt, jam dit për dit me ta. Vazhdimisht. Po. Më thuaj diçka më tepër, çfarë bën, sa kohë qëndron me ta, si e kalon ditën, sa herë i takon në javë, diçka ti. Në bastë punë si kam për shembull, nuk ka diçka si më thon, e kam domethënë të premë, kanë këtu ka këtu ose pse ke presish, unë e kam për shembull, nëse jam i lirë, shkoj i takoj, rri di 2-3, kthehna, në kontakt 24 me 7 jam domethënë çdo herë me ta. E, nuk ka lidhe absolutisht me këta jëmë dhe me thonë forever. Non stop on the on Radio Motive. Mirë, është momenti tani për të thyer pak bisedën, për të vajtur në një hapësirë muzikore dhe do të kemi pikërisht hapësirën e parë muzikore në Happy Day. Natyrisht ne do të rikthehemi përsëri për të folur me Lek Plepin, i cili do të jetë këtu me ne deri në orën 11, por mbi të gjitha është momenti për të dufryer me muzikë. Mirë, jemi rikthyer pas kësaj hapësire muzikore. Ju rikujtoj që jemi në Happy Day, në transmetim të drejtë për drejtë në Radio Motiv në frekuencën 98.5 MHz dhe në fakt është momenti për të mbërritur tek një mini rubrikë që kulmon pikërisht sot, është 10-a dhe është 10-a sepse ka një arsye pse është 10-a. Ti ditë ma thuash pse kam quajtur 10-a? Kështu konsiderohet rubrika, mini rubrika brenda Happy Day që do ta kemi vetëm për të ftuarit. 10-a, pse 10-a? 10 është nota më e mirë, 10-a. Nota më e mirë. Edhe në fakt kjo mund të jetë një nga arsyet pse kam quajtur 10-a vetëm për miqtë të ftuar. Dhe në fakt ka 10 pyetje që un do t'ja bëj në këtë moment Alekës, a je i përgatitur? Janë pyetje të forta. Merak plak, po merak. Dhe ti ndihu krejt i lirë për të përgjigjur. Absolutisht. Absolutisht. Nuk jam kësaj nëse më thua? Mirë, më bëhet çefi. E lidhim pak me uraganin. Kënga jote e fundit ishte uragan. Në yes. Fakt kë do të shkatërroje ti Lek si uragan? Gjithë fansat e mi fej. Do t'i shkatëroje, pa diskutim, po pse? Kështu e kisha. Do t'i shkatëroje, pa vëndësish. Mirë, Lek, ku e ke humbur virgjërin? Dhe më thonë, është në... Ka shumë vite. Nuk e mbajnë mund të ndë herën të ndë të parë, mos më thuaj. Ja. Është diçka që mbajnë mund hera parë. Mbajnë mund, po nuk është e nevojshme për ta thënë. Po sa vjeç ishe? Nuk ka lidhe, sepse me thonë vjetë e ka ndjek film. 12 vjeç? 12? 12 më kënë diplomu, po hama. Të vjeç? Jo, të vjeç është e pa mundë. Nëse më kanë inteligentët më këtë. Mirë, u kuptuaj që Leka ka humbur për virgjërinë shumë shpejt, do me thënë, Iri. Më thuaj pak, Robert Alie e një, besoj personin që është në jurinë e Dance With Me në këto momente. Robert Alie apo Zogun e Tiranës, këtë do të pufje? Asë një ajë. Vërtet? Në faqë që po të imi? Edhe në pësionë në faqë. Po, Robert Alie është e imë i malë, i artit. Unë e urej, unë nuk kam najt në herë. Pse ure? Mënyre paracitje si bënaj, aja është funi plak. Pse me ndojnë? Nuk e di, nuk mund e... është më mirë Zogu i Tiranës në këtë aspekt, apo?
Dhe me thanë, janë dy njerëzit që urrej ma shumë e ma. Vërtet? Gjinis ma shkullu. A i ke patur mundësi t'i kontaktosh drejt për drejt? Me këtë zëqken e Tiranës. Qëpër e ka ndodhur? Kom pasen një herë. Jo, asë qa plak. Kom pasen një herë live. A të vërket që Tirana ka një zëgë ndërsa shkodrë se ga? I ka zëga. I ka zëgë. Shkudre i ka zëgë. Ndolli, ma thaj pa. Edhe, jo, asë i zëgë ndolli, por ishim në... Më ka cëllu një herë që më kanë live me të në emisionin. Në, po, po. Edhe, asë i sëmë atë. Pa dhe të debata, po që pa? No, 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 onë me të aja zëgë. Po mirë ti i pare qikon zëgë? Nuk i pare qikon, jese aja mund t'jen njëre ati, por... Njeri u mëroa që po është nuk e di se zi kur ka të mentalitetin e bërë. Nëse do t'ishte puna për të fituar 100.000 euro për shumë për një puthje, ti do t'ja jebje, besoj, në këmbim të 100.000 euro, fe. 100.000 euro nuk janë pak. 100.000 euro janë shumë e mollë, plak. Nuk janë pak. 100.000 euro... 100.000 euro sigurë njëtët. Po, nuk është të sigurë, se ato i blele i makinë, o të ikë 100.000 euro, po. A të javër, po i blele një makinë të mirë, ama. Ama, le, shko në shkapet për një javulli, aty edhe kreula, jo. Por problemi është, plak, sepse 100.000 euro një shumë e mollë. Kure menëm për një moment. Pikërisht. Edhe për një puthje në foqe, për një ja, edhe Trump i e puth. Mikish. Edhe pse nuk ka shumë nevojë. Më thuaj pak cili është fruti jot që para pëlqen. Fruti. Kush do të thotë fruti? Fruti, frutin. Fruti jo, është muzika e para. Mirë, dakor, muzika është pjesa jote, por e dyta është mandarina. Mandarina, pse mandarina? Mandarina është e vogël. Prisja ti është më të madhe. Jo, edhe unë e di se po priset më pra ende është tani po pak po mendoj shumë sa të vogël. Sepse ka shumë vitamina ushqyese. Po shumë shpejt. Po prapa një atë shijojnë shumë mosin më të lëmshëm. Mandarina la, ke diçka tjetër? Është edhe diçka tjetër plus. Cila? Molla. Molla je shile kuçe. E verë? E kuçe. E kuçe. Po pa turp. Normal. Mirë, a ti ta këndosh këngën Mangarizogun për hava? A e mban mend këngën e famshme të vjetër, liriken Mangarizogun për hava të Ksimikës? Mangarizogun. Jo, nuk e besoj që dëgjuar, gjithsesi është këngë e njohur në vizet tona. Normalisht, po ko. Po nuk nuk ke mundësi të këndosh fare Mangarizogun për hava, është një pjesë e këngës që besoj është e këndshme. Jo, kjo është një këngë shumë e bukur, domethënë edhe por ka vite vite që. Provoj pak vetëm refrenin. Mangarizogun për hava? Për zotin asë... Ja, nuk do të përbërë, po qëfar ka dashur të thot autorin me këtë tekst kënge? Mangarizogun për hava? Një mangre, nuk o mangre, ma mërin. Mangre është teksti. Ma kod zonë. Teksti është mangre. Nuk i jesë ndo një spjegiva, po? Po e, autori dhe të vinë ma mirë, pa ka shumë se ka një... Nuk do të... Aslin nuk do të kemë në kurorë. Tani ke një katalog me femra dhe ti me cilën femër shqiptare do të preferohet të flie një natë. Ose edhe dy natë, po ne një natë të japim mundësi. Ti më thon artiste? Nga këto të njohura që besoj i njohim të gjithë. Nga këto të njohura, ti më thon nga fusha televizione, pra. Nga të njohura apo menaxhuar? Vetëm apo, jese ka procedura për tani, ti tani merre me vete, çoj në shtëpi, pastaj a flen apo rrin zgjuar e di ti. Po ti ke mundësi për ta marrë me vete. Kemi veten për veten. Vetëm për veten. Me cilat? Do të thon për manimin tim. Po të telefonon përsëri dikush, na ka marrë me vete. I pa një ujë apo është? E çfarë do thoja, unë do thoja. Me cilat? Sa. E po kjo Adelina Tahiri plan. A të njëta hiri, vërdet të pëlqen? Jo, normalisht se më pëlqen e të duket shumë. Të duket më e bukra ndër femën qëtarë, po? Nuk është se po them tash, sa e shumë e bukra, shumë femën seksi, shumë femën e mirë. Por nga që edhe e këmë shumë shuqe, edhe... Ke patur mundësi të lypë është, apo? Ajo, ka pas mundësia jetë mund të ma lypë. Vërdet? Po, shumë vërdet. Si të lypë? Ndë më thonë, si shumë tjera, si shumë tjera. Po, si të lypë, në që më lypë? Po, e malë kur dhe bëjmë një notë bashkë.
Akshu më thon, domethën kur do kohë. Ti thaj. E thash kërkesa juaj nuk refuzohet, nuk refuzohet, por karriera ime është shumë bizë. Mirë, domethën e u kuptua, Adelina Tahiri mund të jetë zgjedhja jote, po themi ndër femrat me cilat ti do të flie një natë. Po, domethën edhe më e ha mënyrën se nga si e kam shumë shoqë, sinqerisht edhe respektën e respektojnë. A takoni shpesh bashkë apo? E takoni, kemi pas shumë kontakt. Ku po qëndron momentalisht Adelina? Domethën në Tiranë, kur në momentet kur është kanë xhiruar këtë klipin e fundit, ishte ai momenti kur po xhirosh në Lumpangën Uragani. Edhe domethën për zilla këtëm me që është edhe a mund të jetë pjesë edhe e rrethit tënd të miksit. Po edhe është okay. Ka shumë mosh. Cila është sharja më fort që ke përdorur? Motherfucker. Okej, okay. Kjo në anglisht apo e thonë në shqip? Ka qenë e thonë në shqip apo? Do të thon nëse jo, nuk e përkthejmë po. Do të thon nëse është kanë për t'jasan në shqip, ja kam thënë në shqip. Nëse e di se ai ko arrit me kuptuar në anglisht, ja kam shpërndarë në anglisht, nuk kam pas nevojë të di. Duhet t'ia thoj aty. Jo, mos më drejtohu. Nëse jo, do të thon e për atë. Bësh ka. Mirë, u kuptova pak a shumë. Sa lek ke në portofol tani? Oh. Se ne jemi edhe pak negativ. Ne do të portofolin se kam 10 plak. Makina. Ti çmendera se gjej pa parë. Shumë dha. Po si ka mundsi? Me gjitha ato paraqe veton ti? Makinë edhe portofolin vetëm makinë kam lënë portofolin edhe iPhone-in tjetër. Po nuk e frikë se mund ta vjen. Ne po, s'ka problem se kam. Sa para mban me vetë zakonisht pranë atij? Nuk është se nuk kam varë. Kryesisht? Nuk është se kryesisht? Kryesisht. Ma shumë ditë. Po. Ma shumë ditë nuk e di funi nuk te, po dhe me thonë minimale. Banë shumë para në portofon? 200.000 minimale. Po nuk e frikë se duke mbajtur të gjitha këto para ti do t'i shpenzosh me një herë dhe nuk do t'mund të kursesh asgjë? Jo prisja se po më thonë diçka tjetër plak. Se unë i ashtë të dëmë prisja se po më thonë për një tip plaçkitje të me mua kështu ani. Mirë, dakor, plaçkitje e përmendëm ne, po nuk e kishe me frikë se do ta plaçkisë. Jo, absolutisht nuk. Jo, thashë se ke. A ka ndodhur të plaçkisin? Mua? Në kohën që bëja shumë. Absolutisht. Vërtet? Jo, absolutisht. Po si ka mundsi? Po ka mundsi. Ai më kanë gjithmonë shos në mëdhem, jam gjithmonë vetvetja dhe shkoj në vendet e duhura. Mirë, po kjo i ka ndodhur. Më fal, po kjo i ka ndodhur edhe personazh shumë të famshëm që i kanë gabitur, është diçka që mund të ndodhë. Mund të ndodhë, po diçka që s'mund të ndodhë. Deri tani s'm ka ndodhur. A mendon se ti je një person që ke raport të mirë me paran apo shumë madje shumë. Çdo të thot. Çdo të thot me paran i kam marrëdhëniet as të mira. Sapse edhe kur e mendoj në herë për ta thjeshtuar ti natyrë që shpenzon shumë apo që kurse? Jo, shpenzoj shumë. Atëherë ke raportin e keq me paratë? Jo, shumë mirë plak, se po si shpenzove nuk vin. Po, dakor. Po si çove ti atë nuk kanë si vin vet. Po dakor, po do mbetesh pa para kështu. Po jo, kështu si ai do vin. Il çaj tjetër me marr 10 ose il çaj 10 s'vin as 8 s'ka problem. Po këtë procedurë sa para ke marr sot me vete? Pasha zëtën me ma fut pusht tani nuk e di 100.000? 200.000? Cine diqa masho? Diqa tjetë. Mirë, a i ke njësur dikujt lek foto nudo? No Jo pse, është diqa që shumë vet mund t'a bëjnë. Kur, edhe ne për jullën i po keni pamshëm. Edhe nëse, dhe më thonë aty pas. Pse, parëgjikon këtë pjesë, pra pjesën e chatimit edhe me foto nudo, apo e, nuk të duke shumë serioze? Funi plak, në qëfar aspektet e thunje? Me fanë sa me ndikon që nuk ke... Pikërish, pra, me ndikon që nuk ke njërë dhe që po kontakton, pra, po shkruet. Absolutisht, kjo funi, kur zë të ke... Zë të bëje kur? Kur zë të bëje. Pse, i parëgjikon njërëzit që të bëjnë? E, po kjo funi kur e me në plak. Po pse, në një moment intim për shumë, në një moment intim për shumë, kur mund të keshë ato të dashur në larkë, i dërgoj një foto nuto, nuk ka zë. Kjo është absurde për mu. Vërtet? Absurde. Nuk bëm pjesë kë natyra jo dhe mirë. Pa më thoj pak, a je penduar për këngë që ke kënduar, ndo një për i këngëve që ke kënduar? Që tani që ke ndryshuar pak nga natyra, dhe si që thuhet i veti e formatuar, mund të thoje me vete për shumë jo, këtë këngë më mirë të mos e këndoja. Të shi... A ke patur raset të tjela? Absolutisht, as edhe një herë. Nuk i penduar as një herë. Ta them edhe arsyen. Po. Sepse ato këngë që mund të më lindin të shi në vetë vete,
për me thonë se ala pse bëna këtë. Po ajo bo ma të kuë në plak. Iku, ko ik ma të formatin e djegur, ke parasysh, edhe ashto ken kuë, ko shku me kuë në, ke parasysh. Kurse, sot zoja pranoja vetës kur. Lek, do të kemi mundësi të flasim përsëri gjatë, por do të kemi një hapësirë muzikore në këto momente dhe do të përgatitemi për pyetjet të tjera, sigurisht kjo ishte 10. Jo, nuk. Ti bie 10 e 10. Ka edhe më tepër. Ka edhe më tepër. Jo, ne sa kemi filluar emisionin 10 e 10 i bie 10. 10 plus 10. Po, dhe i bie 10 e 10. Jo, do të kemi pyetje të tjera, por edhe më bash edhe sa ti keni mikrofon 10 e 10. Nuk është e pavundur. Është momenti për të ndalur tek një hapësirë muzikore, rikthehemi përsëri me Lekën deri në orën 11 tu jemi. Mirë, jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë në Happy Day dhe pak minuta kanë gjetur deri në fund të transmetimit, por ne do t'i konsumojmë me Lekën edhe disa pyetje të tjera, për shembull të tipit çfarë bën Leka gjatë një dite të zakonshme në Shkodër, si e kalon? Si një ditë zakonshme. Çfarë bën në këtë ditë zakonshme? Bëhet, për shembull, domethënë këtë ditë zakonshme me shok, me miq. Tikët për ju besoj jemi më pak impenjuar me punë. Nuk ke ngarkesa? Nuk ka, jo, nuk kam sepse domethënë lidhem me karrierën, domethënë lidhem me artin. Po. E përzgjell vet këtë pjesën kurim zakonshme, kurim i lirë, edhe këtë moment e kam përzgjell që të jem pak në pauzë. Pra, në përgjithësi preferon të dalësh për kafe, besoj të bësh shëtitje me shok, me deri kur qëndron darkave. Bëhet si pas punës, kos. Kur ke qëndruar mbrëm, kur ke vajtur në shtëpi? Se më mend diçka në ora 12, nëse është atë. Që nuk është herët, a? Është goxha vogël. Domethënë që mund duket goxha herët. Ke dalë nga dita e vjetër dhe ke ardhur nga dita e re në shtëpi. Ha, përsëri. Jo, një gjysë dy sot ishte. Lekë, një nga fiksimet tua kanë qenë modeli vlogëve dhe i mjekës. Ke ndryshuar vazhdimisht. Po. Pse kjo zgjedhje jote për të ndryshuar vazhdimisht dhe për të mos mbajtur një linjë të caktuar të mjekrës apo të flokëve? Ke ndryshuar stil vazhdimisht? Jo, ja, në fakt e kam ndryshuar pra në atë periudhën e parshme, kurse tash nuk është se hi vazhda. Ke zë vend pak a shumë tani dhe... Jo, 100%, jo pak a shumë, 100%. Nuk e ndërmën të ndryshosh më? Edhe pse vetëm pjesën e mjekrës e do të lë kështu, ose pako shumë ashtu si që kje tjive se ty për të kësi me ishuj. Edhe... ja, Dani, mora dhe një kompliment këshu nga Lekë. Po, ha, Dani, se edhe ti nuk është se e ke pa ishuj. Edhe ti me ishuj e ke. E kom në ishuj të duhur, plak. Jo, kom fiksa të, këto kom punu. Jo, e ke pak me ishuj. Jo, absolutisht. Ma thuj dhe të mimen. Se... zë në vërdosh. Zë të pranosh. Po, jo, nuk është se përrej, plak, shumë, shumë vetën. Edhe kom komplet si që duhet një mjekër. Po, pëse ty të duket të keq me ishull? Jo, nuk është duket keq, ma dje... është brënda stilit, gjithësit. Po, është shumë edhe mirë, sepse edhe nuk ke nevoj me përdojrë shumë procedura. Procedura? Lekë, pa më thuaj... sa shpenzon ti për procedurat e mjekës? Në më thënë... nuk është se shpenzoj shumë. Pesin lek vjetra. Qar bjene të që lek të vjetë e brisë që? Jo, se të shqesë të mështë në shakove. Në më thonë e bajnë berber për herë. Po, mirë... Në më thonë, një kësë shkurë bajnë flokët, si që të bajnë ullë alë mjekrën në standardin. Por, pa më thuj pak në lidhje me këtë pjesën e veshjeve, gjërave, shpenzon shumë për këtë pjesë? Shumë, pa fun. Ku i blenë zakonisht rrobat? Në Shkodër, në Tiranë? Jo, në Tiranë, edhe kur najherë jam se unë biles ta thasho më përpora ose ta këmë thonë dje, pako shumë në duke se ke kimi takur, edhe unë 24 me 7 lak jem në ultime, ke prasysh... Po mja, nuk lodhesh duke u tuar gjithë kohës? Kur nuk e di, veçem shumë i qmenë. Ku vete zakonisht? Po ku zvete? Gjitha nga vëndet që të kanë lënë për shtypje të mirë, ku është kanë qërë? Tropoja. Tropoja vërtet. Edhe Fethi, por Tropoja nuk e di, isha kështu. Mirë, Fethi është i bukur vërtet, po Tropoja pse? Tropoja Valbona, nuk e di. Ke patur mundësi të zësh miq të rinj atje apo? Kam pa fun se kam nga Tirana, se rrin Tirana më nga Tropoja. Por jo, dola për shefin tim, ke parasysh vetëm e vizitua se më kanë thënë Tropoja bukur edhe pam kerrit edhe
Mirë, tani duhet të bëj një pyetje pak sa filozofike. Por mba se kërkoj një përgjigje filozofike, por është edhe pak pyetje meditative. Mba se po të erotike. Nëse erotike ti konsumuam tani lek. Pa, pa, jeni. Okej, ha, di ku. A ke menduar të paktën një sekondë është kjo rruga që përfaqëson densisht talentin tënd? Edhe një herë. A e ke menduar të paktën për një sekondë që kjo rruga që po bën është ajo që përfaqëson densisht talentin tënd dhe mund të bëhesh diçka tjetër për vetë sekondar? Pra ideja është, a mund të bëhesh diçka tjetër për vetë sekondar? Domethënë, mund të bëhem. Por mirë, dakor, ti ke zgjedhur rrugën e këngës, por çfarë mund të bëhem? Domethënë mund të hyj në fusha tjetër edhe mund të bëhem. Amo, ke pjesën. Këngëtarët, muzikës... Nuk do t'ali e kur. Këtë që pasion e ke? E kom shumë milë, pik duk. Edhe nëse kurri, nëse s'kurri sukses, absolutisht nuk më vënë kjo. A e këmëtarët? Mun vetëm, me të mund vetëm me tregu... Po, Lek, tani jemi pak në fund të emisionit dhe do doja thjesht të nakëndosh diçka nga repertori jot për fansët e Happy Day që po të dëgjojnë në këto momente në Radio Motiv. Mund të këndosh diçka ose nga Uragani ose nga këngët e tua të mëparshme, nuk ka rëndësi. Dhe qipesh në skrejt. Mos pëtni ma kush, unë e jam vet, se tash jam ma lartë se krejt. Unë boj qefe, tu i një qkall, i kam përët si kur zall. Mos pëtni ma kush, unë e jam vet, se tash jam ma lartë se krejt. Krejt i natë kush ka me mu, hala me ju s'kam fillu. Lek, po ty mendon se të kanë inat njërësit? Je, mendon ja, në se ndel në një. Këtë alo, po do me thonë i jetë mesajin se alo se këm fillu, do me thonë e sa ku do me prit e me shku më morë me ta onë. A ke menduar tani në projektet e tua të rallës për të bërë bashkëpunim me ndonjë këngëtar të famshëm, të njohur? I, po kam pas kërkesa po, fun plak. Kush ka qenë këngëtari që po themi ka insistuar për të bërë bashkëpunim më tepër? I më tepër e moj qmenduri e moj... Dhe më thonë si është kënë Beskallaku. Beskallaku. Besatkallaku. Pse ndodhët që nuk bëtë bashkëpunim? Tashi nuk kom qep me detaju këtë pjesë. Por aja është kënë probleme mes vetës ti. Dhe më thonë probleme... Kuptoj, nuk ka e cërë. Jo nuk ka e cërë, po nuk e di, ka histerina. Edhe ajo kënë personi ma... Më insistues për të bërë një duet. Nuk dështë asë, jetën nuk e dështë po se bërë një bashkëpunim me mua. Vërtet. Betohem. Po dhe nuk e realizua. Edhe nuk e realizua la fine. A i theti jo, po? No, a i e pranoj vetë edhe dhe me thonë. Po? Sepse nuk e di qa po për zinë të bëbote. I se ishim të bëbote kompanija Max Production. Ka pa të mbasë e shpenzive për tasë? Jo, flasë në atë... Për para, për para. Dhe me thonë si koken ma i... Më në kulmin e ti. Po, më në kulmin e krejtve. Si ose vdiste, ose do vdiste, ose do bënd të një bashkëpunim me mua. A të mda këtë të shkoder plak. Thirë të në telefon. Jam besi o lek, jam Beskallaku, thake. Se menot të nëhe, se mos jem tu. Mos e besun, se jam se anshtaj, dhe me thonë edhe. Vitë takoj babum, e shko e atakoj atje. Erdhe më takoj, kur jem kënë edhe një klab i ftum. Erdhe më takoj atje edhe. Se kishtë Gjobën e pakuat ti. Mirë, Lek, më thuaj... Edhe kështu dhe më thonë ishte mo... Lek, jemi në fundin e transmetimit dhe duhet të di nga ti qëfar do të presim nga Leka së shpejti? A ke një projekt të rallës? Për vetë se që po shion suksesin e Uraganit? Ideje kom me dhe më thonë, kom një ide për një diçka të re. Edhe... Këm nga po do tjetë një fushë tjetër? Këm, plak, këm. Edhe dhe me thanë kam përshtypjen pak o shumë si dhe tjetë një bashkëpunim. Me këtë kartë sukses shumë? Po. A zbulon në diçka? Po? No. Edhe dhe tjetë surprizë diçka. Sepse nuk e di as vetë, akuma nuk e di sepse jam shumë një halakat. Që do të thotë jam në vizë e plakë. E, kuptoj. Dhe me thanë nuk jam i vendosë, nuk e di a do të atë vazhdej me... Jem dhe në dilemë. Po, apo të marrë një rrugë, se kam marrë një rrugë për mu lërgu. A, vazhdem e këta, do më thonë jem lvizje, jem i halakati, se di atë bëj këta për këta. Edhe jem tu e menagju këtë situatë. Edhe kom shumë pak ku, shumë pak ditë ku, kom për me menagju dhe me fërzit. Lek, si undjeve në këtë intervjist? Undjeve shumë happy.
më vjen mirë dhe në fakt unë duhet të të falenderoj që pranove. Shumë faleminderit, ju falenderoj shumë nga zemra. Ishte një bisedë me nota sportive, besoj. Dhe duhet të falenderoj të gjithë dëgjuesit që u bën pjesë. Happy Day, kemi mbërritur në fundin e transmetimit edhe për sot nga unë. Happy Day sounds different. New season, Happy Day makes your day. Nga hëna në The Prep, në orën 10, nisë ditën tënde me Happy Day. Më shumë muzik, më shumë info, më shumë komente, më shumë ritëp. Exclusive Hot New Mix. Happy Day dhe bota vjen tek ti. Today is the perfect day to be happy.